που είναι ένα καντίνο μπαρ, που είχε τον Ελληνικό. Η Βίδα είναι σε αυτή τη στενά που βέβαια Ιταλιάνα. Και σε καντίνο, περφέκτα που ακούσε τα... Για Ιταλιάνα θα σου μπορείς, θα σου κάνει του νέρι. Σε καμπούρο στο ιερό, σε καμπούρο Ιταλιάνα. Këtë temperaturën që ndjejë unë këtu që është kaq freskët, është natyrale? Është natyrale, gjithmonë. E në tokës? Në tokë e gjithmonë. E ka gjithmonë këtë temperaturë dimër dhe ardhë, në këtë vetëm e 5 gradë, si në basë tina. Po këto? Këto janë bote që vetëm e ardhërën e Italia, 6.4. Shërbej me ruaj që dhe për fermentimin e verës, jesu e si shumë për të mund që për druri apo inoxia apo rezinu. Kështë dhe që me ato apo në që për ndryshë, e shikme i shetë, relaxon që ikme të për verën edhe nga ana taminëve dhe nga ana e ndjesis alkohol. Tani qërë procesi është duke ndodhur këtu? Ti po punon, mund të ka pa në punë e sipër, pra ndaj edhe s'dia. Ne jeni duke për verën e bardhë, e se vetëm e bardhë që bëjmë, se bardhët e tjera ne bëjmë me fermentime lukura, që që i quen orange wine në përgjësi. Tari po bëjmë rrushën e bardhë, verën e bardhë. Verën e bardhë, hide direkt, pas shkybjes e kjo makinerie, hide direkt në presë, pas presës ka gëmë direkt në të me pomë, shkojnë direkt e bëti i fermentimi dhe bëti shumë në dosë e gjerë, kushtë të bëjmë. Shkojnë direkt atje? Atje du të fermentojnë, dhe bëti fermentimi e temperaturë të gjarë, të kontroluar, po të kontroluar naturalisht, asë jetë kontroluar nga mua, se ne nuk kontrolujem temperaturën. U falë, po ju e keni mbaruar vjeljen e të bardhe? Ne, nesë mbaruar vjeljen e të bardhe. Dhe pastaj fillon? Pastaj fillon të kushet nëra. Ku? Ku do vilne? Ne kemi për të vjeljen, mendoj se i pari që duhet vjeljen më zbloshi, pastaj duhet filloj me nërlot, kemi kabelodin, kemi dhe dy parcelat dhe shirau, edhe një shesht të bardhe, një parcel sheshtë të bardhe që të abim oranguan që duhet jetë shumë i vjeljen. Edhe sheshin e zimës. Mund të më thëriste në një prej vjenin dhe kam shumë qërë të jenë. Pa tjetër një eftuar dire. Si u gjendrat ju në këte histori? Normalisht më kam punuar në Itali, në të lojë profesioni dhe... Më pëlqehu si profesion, arrita ta të merje një eksperiencë gogja të mirë në Itali, që që me ndova basi sa vite së aktuara të bërë në Itali, gati 10 vjeqa, temi bo me emigrimin, që që u thema në Shqipëri. Sa vite në Shqipëri? Ne mund jam tërë tiku dhe 2007, që ishe jam brezit dhe emigracionit. Dhe ke për këtë kantinë. Dhe përveç kantinës, unë kam dëgjuar fjalë shumë të mira për restorantin. Mendojmë që bëjmë diçka goxhat mirë. Normalisht duhet ta zhvillojmë akoma çikun te restoranti me menu çik më tradicional, gjithmonë e kam thënë, po avash apo po. Merresh vetë me restorantin? Jo, me restorantin merr vllai, nuk merr më. Edhe ai kthyr? Edhe ai kthyr në Itali. Bëni Fiorentin pa parm, kam thënë për vllai. Efi munduemi tani. Atëre, do duhet të azironim intervistën kur të vijat e bjerja. Sot po e lëm e kash, të këtë tuneli italianve 1929, po pëse e kam bërë italianat të 1929, se kuptoj? Atëre, thuhet se këtu kalon të një treni vogël i minjerave, nga kon të zhavor në lume dhe suporton të me zhavor gjithë rrugën që është në bikë të kodrën të tuj që qëtër akoma rrugë italianve që lidhë të vlorën me fjerit. Dhe aty rrëk duhet zhavor, po rrugë ku kalon të tani ka qënë kënet, që nuk ishte e përdojshme në ato. Atje në fund? Atje në fund është, ju thoshtë të komunikon të, më dhe që tunel komunikus. Në ndrova se mund të komunikon të atje, nuk ka rëndë të neri, që që atje shumë një dhe nuk ka rëndë të neri. Ka vetëm rëpirë. Dhe ti e ke marrë të gjithin këtë dhe ke bërë kantinën balaj, më të gjuarën që unë kam. Më thënë, unë prej kohësh mbure me kantinën tënde. Nuk kam qënë dhe kjo është fatkesia, po verën e kam probuar. Më kam pëlqyer shumë dhe etiketa, tani se unë merrem shumë me etikën, estetikën më shumë se sa me shijen. Më kam pëlqyer shumë etiketat. Si i ke bërë aqë të bukurë? Etiketat, një pjesë etiketave e ka bërë djalin, në Baljani. Normalisht, ka që këtë dorë për pikturë dhe unë duhet kisha disa etiketa originale që të kishin dhe lidhje me mua, nuk duhet bëhe etiketa klishe. Që që më përqenjën sa piktura që a i ka bërë dhe i ka përdojrë që etiketa. Shumë e. Që që edhe dy etiketa janë të bëjtim. Pasa e kam edhe unë dy etiketa që i kam bërë mua dhe ti ime. Ashtë më shlejuat. Të tjera ti kam bërë ata. Unë të provej këtë të kuqe në sot, që është? Po, kjo është i rao, do t'i bëjt etiketën pasaj. E pra, do t'a shumë me etiketë. Sokol, të nëzora ka kuzhina, a? Ta temi, ma kushte këti intervjistë? Era për kurizuar me tani, pra të taj.
gëzuar edhe vetëm bardhësi. Faleminderit. Më në fund gjetëm vend tek ti. Faleminderit. Oh, lera mos e pyet për këtë. Ka kokë. Ne shoh korin ka qenë bor çdo ditë. Po si është puna? Ka shumë njerëz vin këtu apo e ke të vogël? Si është e vërtetë? Shumë. Është lokal i vogël dhe duket shumë shumë pa hajde. Edhe i pa. Sot nuk e provuam mishin, po këtu thonë që bëhet mishi më i mirë në Florë. Bëhet. Ma, çik ma. Po sej çik komplimenta, do ka shumë. Po si pasta që vjen me njëri ishte super. Tarve pasta po. Sallata, byrek, djathi, të gjitha italiane apo vlonjate, si ke qenë pushimet apo çame? Si do të largohem sa më shumë nga ajo italiane, apo edhe pse vetëm atë di. Shiko, po s'ke putu pa kuzhin çame, më e mira është. E kam tek kisha shpejt edhe. Po ta filloj. Po duhet të mbash mund sa gjëra, do fushë sa gjëra nga çamëria. Po gosha më the 2 minuta. I baj baj mund, po s'ka pas kohë, do të bëj shumë shpejt. Do të bëj shumë shpejt atë gjë. Atëherë, unë të uroj që të fillosh të flasësh për ka gjëra të bukura sa bëni. Sepse në fund të fundit, ky restorant është vitrina e kantinës dhe gjithë prodhimeve tuaja. Ju i keni dhënë jetë këtij vendi. I keni dhënë jetë këtij vendi nëpërmjet verës së kantinës Bale dhe restoranti si quhet restoranti? E restorant kantina, kantina Bale, bash, nuk ka emër veç restoranti, veç kantina. Jam bash. Aty në funksion kantinës. Jam bash të dyja. Të lumë shënduar për gjerat që bënë. Faleminderit. Të shtopëshem. Do të nejë patu të nejë, po të shë regjistrojë, po të shë mos e regjistrojë. Lumë që i këmë dhe dhe mëtë.